po të tregoj diçka që është bërë anekdot, po është e vërtet. Në vitin 2013 na ndodhi një gjë që na iku dhe LSI-a në minutën e fundit dhe nuk ishte e qartë si do formatoi gara jon përballë kundërshtarëve që ishte tani Rama plus LSI-n që kishin pasur deri në prill me vete. Dhe të dëshpëruar duke diskutuar, të stresuar që si do t'ja dalim, nuk i kemi punët mirë, nuk kemi numra, kemi konsum, njërën tjetërën. Një themelusi Partisë Demokratike, ministri atij momenti, tha, do ketë menduar diçka doktori. Dhe ky është person konkret, unë nuk do të them emrin për kortezi, por kur një themelusi kësaj partie mendon që ka menduar diçka doktori, do të thotë doktori ka talentin të hipnotizojë, të hedhësirë, siç thonë ndonjëherë jugu,